Shorele të pasim për Ramadanin dhe tenton goditin nga distanca, kërkon penaltita në skuadra e Gjilanit. Kërkon penalti, shkaku i lojës me dorë, si pas tyre të Mohamed Huseinit me shumë qasë ishte aty. Ja, ky është momenti. Shumë shpejt e shojmë të përsëritur në rastin e mëndshëm, por gjyqtari kryesor për momentin nuk ka dilema, është duke u hetuar tani nga dhoma e varit, rasti i mëndshëm.